الله الله دتروان تي روي الله روي اوردرات الله روي كفيت الله روي اوبليجيمت الله روي نغا حرام اند الله الله دتروان تي e që në vendet tona thuhet, ka thonë Allahu, ruju pak, do të ruj shumë, e që këte nuk e gjenë askund, as në fjalet Allahut, e as në fjalet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu nuk ka thonë, ruju pak, do të ruj shumë, jo, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ruaje Allahun, Allahu do të ruan ti, Kjo është ajo që është thënë. Ruaj Allahun, ruaj kufit e fesë Allahut. Allahu do të ruan ti. Ihfadhillaha të gjithu të gjahek. Ruaj Allahun do të gjesh pran vetës. Allahu do të gjindet në momentet më të fështira kur ti ke nevoj për Allahun Azza wa Jall.